Ne do të mbetemi tek kjo ngjarje dhe unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto moment avokatin Edmond Petraj. Zoti Petraj, përshëndetje, mirë se vini në A2CNN. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Një çështje e cila po ngurthen gjithnjë më shumë politikën, por jo vetëm, edhe drejtësinë, gjykatën, prokurorinë, edhe qeverinë madje, por gjithashtu edhe mediat, pasi edhe këto të fundit janë akuzuar për dezinformim. Zoti Petraj, cilat janë pikpyetjet që ngrini ju për këtë ngjarje? Si njëri fushës, si një avokat? Shikam, unë do të kap në dy pozicione bisedën, atë të cilën ne do të komunikojmë, do të kapim në aspektin si qytetar, por edhe si pjesë në fushën e specialistit teknicienit për të dhënë disa elementë të cilët me të vërtet prekin dhe këtë situatë. Vrasja në Pogradec është një ngjarje tragjike, që ka tronditur komunitetin lokal dhe ka ngritur shumë pikpyetje. Po. Drejtimet e kësaj ngjarje shpesh lidhen me motive dhe detajet e hetimit dhe pasojat sociale. Rasti përfshin shumë element që ngjallin interes si përfshirja ndonjë konflikti të mëparshëm apo roli i institucioneve të sigurisë dhe përgjigja e opinionit publik. Kështu që vrasja në Pogradec, ajo që unë si e shikoj, është që ngrej një sër pikpyetje që mund të jenë thelbësore për hetimin, pra po flasim që nga elementi i parë, të cilët si duhet kapur ky si element për opinionin publik. Disa nga këto pikpyetje mund të filloj me motivin e krimit, çfarë shtyu autorin të ketë këtë akt, pra nuk po marrim komunikimin çfarë është bërë, si është bërë. Pra, marim sepse si duhet të arrinda i që ta vriste, ta godiste, për me atë goditje fatale. Pra, çfarë shtyu autorin të kryej këtë akt? A ishte një konflikt personal, çështje financiare, xhelozia, apo mbi ndonjë motiv tjetër? Tjetra është merren rrethanat e ngjarjes, në çfarë rrethanash ndodhi vrasja, a kishte dëshmitar, çfarë ori luajnë ata në këtë ngjarje? Pra, në lidhje me atë indiferencën që është bërë, që ka qenë shumë fatale dhe që nuk i shkon për shkak një komuniteti, me fjalë, për shtat një komuniteti siç është Pogradeci. Lidhjet me viktimën. Po. Cili ishte autori? Raporti i autorit me viktimën? A kishte ndonjë histori të mëparshme konflikti mes tyre? Pastaj kalojmë te pjesa që siç e mendoj, gjithmonë janë në radhitë si po i shikoj. Roli institucioneve të sigurisë, a ka patur ndonjë raportim më parë në lidhje me ndonjë kërcënim apo situatë tensionuar? Si ka reaguar këto autoritete pas ngjarjes? Pra, kjo është pjesa që ngren pikpyetje. Kush janë pasojat sociale? Si ka ndikuar kjo ngjarje në komunitetin e Pogradecit? A ka arritur ndjenjën e pasigurisë mes banorëve? Si janë cile është e curia e time, si po zhvillojnë e time, a janë identifikuar autorët e mundshëm dhe janë arrestuar dhe pse janë liruar me atë vendim të cilën kur mendohet që mund të ketë në një bashkëpunim dhe aq më tepër se cili është ndikimi në media dhe opinioni publik. Pa. Si është raportuar kjo ngjarje në media dhe a ka krijuar polarizim apo debate në opinionin publik. Pra, Këto pyetje për policinë dhe prokurorinë e Korçës lidhur me vrasjen e Eglantin Progës pasqyrojnë shqetësime të thella për mënyrën se si është trajtuar ky rast.